Mirëmëngjesi, Arbër, mirë se erdhën në studio. Mirëmëngjesi, faleminderit shumë për ftesën. Është kënaqësi t'ju kemi këtu dhe t'flasim për premierën botërore të filmit tënd. Është filmi Back Home, pra me regji të Arbër Krasniqit, dhe që do t'jetë pjesë e International Filmmaker Festival of New York, dhe që do të mbahet gjatë muajit maj. Spari, qysh jeni ndihë, kur e keni kuptu që edhe ju do t'jeni pjesë e këti festivali? Po, normalisht që është një ndjenë e mirë kjo, kur puna jote artistike mundet, I krejt aty në njerëzve të përfshim aty, qofshin film ose qofshin njerëz që kanë sponsorizu filmin, e shuaj rezultatin ndikon që përshfaqet në një festival në New York. Keni pretendu, ka qenë kënë njëni nga qëllimet tuaja, që nga momenti kur jo keni fillu me punu me këtë film, keni andru që do t'jeni pjesë e festivalive të ndryshme botërore? Po, ajo është realisht edhe qëllimi jo një regjisorëve që punën tonë me prezentu sa më larkë, sa më shumë, që me nda bashkë dhimten e temave të cilat i trajtojmë një. Nikosisht nuk është vetëm prezentimi punës juj, por për shfaqet edhe një pjesë e historisë tonë, një realitet që kemi përjetuar në vitin 99, sepse filmi pikrisht i përket një ngjarje të atil kohore dhe që bazohet në ngjarjet vërtet që ka ndodhur diku në Kosovë. Po, dhe me këtë teme kam eksploru ma shumë masakrën e Burgut Dubravës që ka ndodhë të thotë vitin 99. Ka qenë një rastësi kërë e kom taku një personash që ka qenë imbjetuar I kësaj masakre. Gjatë rëfimit ti nga për jetimet e ti brenda ati burgu famkeq. Mu më ka shokur në gjarja dhe me automatizme e ka marë si obligim moral që ta trajtoj si tem dhe ta shfaqë në ekranet e botës. Ka qenë e vështirë bashkëpunime me nëzirë gjitha ato fjallat të nëgjarje nga personajit, të pas prasyshe dhe traumat në cilat ka mujtë me kalun këtë rast Mali është personajit. Mali, realisht, ka qenë shumë vështirë me nëzirë atë thelbin e asaj që ka për një me ka ndjenë shpirtin e ti. Fillimisht nuk ka dasht me u prononcu ose nuk ka dasht me tregu rëfimin kështon në detaje. E ka tregu si përfaqësisht. Po, ne kam gjithë një metode, kam lutë dhe falenderoj shumë. Dhe një kosisht I kërkoj falje së është dasht me shti në atë emocionin, me e këthy në retro, edhe ka përjetu shumë ranë. Po, më do këtë që qaj përjetimi ti ka kalu edhe të autorit, të regjisorit, të konë. Këtë e kam vrejt, kur e patëm problemin se kush me lujtë rolin kërësor, dhe një pjesë e ekipi, dhe me thonë asistenti regjis, edhe tjertë mu lutën mu me lujtë luja thë ishë ti që të rallë, sepse ti pe... E ke përjetë... Tu ka instalu dhe që ishë një formë, këtë gja edhe po e ndjenë, edhe ka po e folë, ato pe folë me shumë emocione, dikur... Edhe nuk është që edhe keshëm shumë zgjidhje, puna e vizave me shku në Amerika, në Eknej. Po, përshka këse është gjiru një pjesë në Kosovë dhe një tjetër në... Një pjesë është gjiru këto në Kosovë, me një fshatë që tash është I boshatisur totalisht, nuk banan asni person, asni njeri. Ku ndodhët në silin vend të Kosovës? Është në rëthin të Prizrenit. Dhe më thonë, poshtë kalas Prizrenit. Është një fshatë që horror është teme që e komë shtjelu. I kemi dhe disa prej pameve që po I shojmë me sigurisht trajleri Po, kjo është shtëpia këtu në Kosovë. Edhe kena pas, të përmën edhe në Amerikë një pjesë e gjerume. Pse në Amerikë, në gjarja është e atilë që edhe personajë ka përjetu luftën në Kosovë, pasaj ka shku të shërot në Amerikë, më duke të kushtu apo jo? Po, kur ndodhë masakra në burgun e Dubravës, kryqi kuq, arrin të nëzjerë malin, I cili kishte pësuar një amnezi, një trënditje shokuse, edhe prej goditjes edhe prej asaj që ka pa dhe ka përjetu brenda mureve të burgut,
dhe e qojnë në Amerikë, atje trajtohet kjo smundje, fati ti I mirë, ose edhe fati ti I keqë në rastin e dytë, po thamë, sa ti I kthehet kujtesa. Do të thotë nuk ka kujtesë. Nuk ka pas 15 vite kujtesë. 15 vite pa kujtesë. Po mas 15 viteve ju ka kthy kujtesa, dhe fjallën e parë që e ka fol Tina. Tina ka qenë qika e ti 5 vjeqaret, cilën fatkecisht është ekzekutu prej policisë atëhershme regjimit serbë. Ngjarje shumë e rëndë, apo jo? Ngjarje shumë e rëndë. Ti shikë përjetu? E kom përjetu shumë vështirë dhe e kom qitë vetit kusht. Duhet me e bo qëtë film. Masi, muj me thonë që kur I kom kry gjërimet e këti filmit, jes, është kjo, ta shka do që ndodhën e kom kry një diçka që vërtet më ka godit fuqishëm. Ka shumë gjarje që ka ndodhë në Kosovë gjatë luftës dhe që nuk janë të publikuara ose nuk I din gjitha opinioni dhe po e sho që po I duhet nështë ta 20 vjetë për me dalë diqka në dritë dhe për me u pa një gjarje një personin këtë rasti kurse e maljit. Ka dhe shumë gjarje të tila në Kosovë? Po, brenda mureve të ati burgu fam keq e ka me mija në gjarje e storje se cila është madhëm shmëse tjetra. Une jam fokusu të mali si personaj, se une kam edhe shok ti regjisor që kam skenar të gatshëm, po në munges të fondeve, në munges të interesimit ka njëherë dhe të bizneseve, ato në angelin të printume që aty bukur shkrume, por nuk të paralizume. Mirë, po flasim pikrish për këtë pjesë, që shkini arrit mja dalë, sepse kini gjinim edhe në Amerikë? Po... Tash unë s'kam qare pa I falenderu njerës që më kanë mbështetë, më kanë dhonë forcë. Janë vlazrit susuri, Sefer susuri cili e ka përkra projektin fillimisht. Është Skylfer Fazlia që jeta në Amerikë, Gegnia film. Është Noli, Herë Salon që jeta në Amerikë dhe... Punan atje me produksionin e vetë, kanë ndimu shumë se e kom pas dy ekipe të gjirimit, realizimit. Njana që ka punu në Kosovë, edhe tjetra që është dasht me I kry gjirimet në Amerikë. O konë shumë shtirë me u koordinu, o konë një punë, ka njerë thë isha qysh kom e adalë, kur isha mrena New York atje, qysh kom e adalë. Po këmgullësia e me dhe dashuria me e qitë në pah këtë storje më ka botë të pathyshëm. Të pathyshëm. Për shfarë për juve kore është realizu, është ideu, sa të ka marë juve ko? Shpejt është kry, është filmi që kum kry mas shpejti, duke marë për asysh skenarin, sinopsisin fakt njerë skenarin, edhe realizimin. Kush që kam bështet këto, në fakt, kush ka kontribu për skenar? Unë jam skenarin, e kum shkru edhe regjine kam bërë. Kjo se kum lujtë edhe rolin kryesor. Drejtor fotografie ka qenë Isak Durako në Kosovë dhe Krasniqi Markën në New York. Djem shumë të zotë, djem shumë të mirë që kanë punu pa kursy asë në sendë. Ka dhe aktor të tjerë që janë pjesë se këtë filmi? Është Kastriot Saqipi, është Astrid Regjaj që I lunë mjekun atje, që na kam dimu shumë e dhaj me gjetjen e lokacioneve të spitalit, ordinancës, ato cilat në jënë nevojit për realizimin e këti filmit. Mirë, po flasim, po këthejmë I tek festivali, pra që ju do t'jeni pjesë në këtë festival në New York. Tregom në qëfar kategorie do të garoni dhe sa ka qenë konkurenca e lartë dhe sa e një t'lumë tërqë e një pjesë e festivalit një kosë? Në se cilën festival, selektimi është një punë për t'u vlerësu. Përshkak se filmat aplikojnë për krejt botës, ta është mundësia me aplikua është shumë e letë dhe shumë e madhe,
dhe rritet konkurenca, do me thonë, shumë. Festivalin cili ka me ushfaq filmi atë, e ka dhe 10 vjetorin decenjen e themelimit. Ja, ka vlejt shumë me konë pjesë. Qfar kategorie do t'jeni? Në kategorinë e filmit shkurt. E keni para po atë nga fillimi që t'jetë filmi shkurtër, back home? Tema, skenarin realisht e pa ta shkru edhe pa dalë filmi gjatë. Po në pamundësi për ta realizu film gjatë, e kom realizu shkurt. Zdo me thonë që nuk kom e realizu film gjatë, por po presim tash edhe donatore edhe koprodukcione. Po menoj që kjo film si teme shkurt i hapë rrugë edhe mundësi e koprodukcioneve të huja për me realizu edhe me bo film gjatë, se është ideja, është tema, është punu kjo film me dashni, është punu me përkushtim, me vullnet të madhë e të mirë. Mirë, besoj që ka njerë që kanë po filmin dhe si kanë reagu? Po, one gjatë procesit filmit i tregojsh historien edhe për momenti kër i shqyqojsh reagimet e tëna, ishën shumë të habitun, ishën, që me thonë, me një formë të shokum. Kër ju tregojsh filmin, verzionin e parë, shumë, dikur unë ngina me temën që e këmë bërë, dhe nuk është që mu do ke ma shumë që po mjep diqka emocion shumë. Po emocionin e vresha të personat kër ja u tregojsha filmin, kështo. Jo tërke shpirti, njeri thëke, e kjo personash tash ka ka me majtë, tash ka ka me bo. Shumë me randë. Po personajë ka pa apo jo? Personajë nuk e ka pa, edhe personajë duhet me full edhe njerë me ta, më ka thonë që nuk kom qef me pa filmin. Nuk kom qef me pa filmin. Besoj që kom e bind me pa filmin. Të mytim krejt me një formë. Pak e ka myt storja vetë dhe pak filmi. Mirë, po flasim për të tjera festivalja ose premierën evropiane apo në Kosovë? Po tash kë ka marë rukëtimin e vetë filmi. Edhe ne do të aplikojmë në shumë festivale. Pritjet për këti filmi i kam këgja të mëlaja, se i besoj temës, i besoj realizimit, edhe besoj që audienca ka me pranu mirë, edhe festivalet gjithësysh. Po pret të tjeni fitues në International Filmmaker Festival në New York? Tashi është ideja pjesmarja gjithmonë neve në mjaftan. Po kur ka dhe në qmim, atër është një qërshimi të orët. Mirë, pretni që do të keni bashkëpunime qopë me produksione amerikane apo evropiane? Po, do t'ju hapë rrugët me bashkëpunime tjeri? Një produksion francez veç ka dhonë ato shejat e para që ka pyt për bugjet, ka pyt për mundësit bashkëpunimit. Jena në kontakte, nuk është që është kry gjithë shka, po një hapë para ashtë. Shumë mirë. Mirë, u dëshëroj shumë suksese dhe uroj që ta kemi së shpeti edhe në Prishtinë me po adhën a këtë në gjallje. Me shumë knaqësi do të aplikoj edhe në festivalet e Kosovës të që gjithë qysh tashe audienca kosovare. Uroj që në majtë kemi përsëri me një qmem të fituar në International Filmmaker Festival of New York. Falemderit shumë. Ju falemderit dhe juve për këtë. Mirë pra...